Në Korçë, festivali komedisë këtë vit do të organizohet ndryshe. Në këtë edicion të 7 të Kokofest, të gjitha shfaqjet do të vijnë në skenë ambiente të hapura në zona të ndryshme të qytetit. Obori Muzeut Kombëtar të Arsimit, Hani Pazarit dhe Parku Rinia do të kthehen në tre skena teatrore për trupat që do të vinë nga Tirana, Shkodra, Durrësi, Korça dhe Tetova. Në ambiente të hapura dhe të distancuar nga njëri tjetri, ardhësit do të kenë mundësi të shijojnë shfaqjet plot humor për disa ditë radhazi, ndërsa kjo do të jetë një eksperiencë ndryshe për ta dhe artistët. Ne na vjen shumë mirë që do ta rikthem Kokofestin. Sigurisht jemi në një situatë të pazakontë, por ne do të përpiqemi dhe po e fillojmë me këtë, do të përpiqemi që të ndjekim të gjitha rregullat për parandalimin e përapjes së COVID-19. Jetojmë në situatë të vështirë dhe të gjithë duam të jemi të kujdesshëm. Do ta bëjmë ashtu siç kemi bërë dhe shfaqjen pas vdekjes, do të ruajmë distancat dhe do të shërbejmë tek dera maska për gjithë ata që nuk kanë. Të gjitha shfaqjet e Kokofestit do të jepen në ambiente të ndryshme jashtë, do të shfrytëzohet eksterior, pra asnjë shfaqje nuk do të jetë brenda në teatr, sepse në këto momente nuk lejohen shfaqjet teatrale, kinemat, aktivitetet kulturore artistike brenda në ambiente të mbyllura. Festivali komedisë në Korçë do të nisë në 8 shtator, ndërsa për shkak të numrit të kushtëzuar të publikut, secila shfaqje do të luhet për disa ditë me radhë, për të krijuar mundësinë që të gjithë të shijojnë humorin e Kokofest.